edhe një studim më parapraktik. Analiza në detyron me lip logjikën. Kurse intuita nuk është e mbështetur në logjik. Absolutisht. Intuita, logjika, matematikat politike, në këtë rast, në zgjedhje kur të flasim, po edhe mentaliteti i popullatës. Mentaliteti i popullatës e ka bo që unë të dalë me deklarim publik se Ladrovci do të fitoj, pa ballotazh. Sepse në këto zgjedhje prapë po ndalemi te rasti konkret, sepse ka qenë diçka që thonë mission impossible. Mision i pamundur, po. Drenasi ka qenë mision i pamundur që Ladrovci të fitoj apo të pri. Po që unë kom dalë me një rezultat prap gjithmonë kundër rrymës së shumicës dhe dola i sakt. Pra këtu ka qenë ajo farë mazha e analizës së mentalitetit popullatës. Po e fute këtë popull shqiptar në inat. Kejtë e rrotlon edhe e bjen ku donaj. Me këtë logjik më duket ka fituar dhe Albin Kurti. Absolutisht po. Absolutisht po. Apo mendon në reni që është tuar fundi i Albin Kurtit? Jo, ka kohë dhe pak. Ka kohë dhe pak. Bajegi ka kohë, ku të bajegi mos ta marim në 3-40 vjetë, se si jemi në një vend ku qeverisët me trashëgimi dhe me dekada nga një person. Po, kur thonë është gjatë se ne paraprakisht e presim një ballafaqim, edhe një ballafaqim me Serbinë, edhe një finale të Serbisë, dhe profili politik që do t'i printe Kosovës në këtë periudhë kohore, më i miri është Albin Kurti, sepse narrativën e konfliktit me Serbinë, më së miri ai mundët me realizu në favor të Kosovës dhe të ndërkombëtarëve. Dhe faktori ndërkombëtar, kuptohet. Ti po do me thonë që Albin Kurti është në agent për ta shti Kosovën në luftë sërish? Jo, Albin Kurti është në agent për ta ngacmu Serbinë. Okej, ta provoku, po, okej. Me ngacmu Serbinë duke e shtri sovranitetin e Republikës Kosovës në cepëm-cep të Kosovës. Kjo është në thojza provokim i Serbisë që ata pastaj do të reagojnë.